Kryekomandanti i ushtrisë serbe kërkon nga misioni NATO-s në Kosovë të marrë masa urgjente për të mbrojtur popullatën serbe atje. Shefi i shtabit tha se ka informuar komandantin e KFOR në Kosovë për kërkesën e tyre mbi atë se çfarë po ndodh me komunitetin serb në komunat veriore. Serbia kërkon nga misioni NATO-s në Kosovë të marrë masa urgjente për të mbrojtur popullatën serbe në veri të vendit. Gjatë një dalje për medjas, shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe, generali Milan Mojsilovic, tha se ka informuar komandantin e KFOR-i, general major Angelo Michele Ristuccia, mbi atë se çfarë po ndodh në komunat me shumë serbe në Kosovë. Ne kërkojmë që të ndërmerren masa urgjente për të mbrojtur popullatën serbe dhe të drejtat e tyre për mbijetesë. Kjo është lutja jonë për një si të KFOR-it dhe institucionet e tjera ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë dhe Metohi. Mojsilovic shtoi se ushtria serbe do të përmbush të gjitha detyrimet ligjore ndërkombëtare që dalin nga rezoluta 1244 e Kombeve të Bashkuara. Sipas tij është e qartë se sot komuniteti ndërkombëtar nuk po përmbush detyrimet e tij. Vojska Serbia ispunjava sve. Ushtria e Serbisë në përputhje me kushtetutën serbe dhe kartën e OKB-s, nëse merr urdhër nga komandanti suprem, do të kryej të gjitha detyrat e saj në tërsinë në lidhje me krizën e përgjithshme të sigurisë. Deklaratat e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe vin pas arrestimit të një shtetasi serb në Mitrovicën e Veriut në ndyshimet se ka marrë pjesë në sulmet ndaj KFOR-it më 29 maj në Zveçanë.